I ftuari i ditës. Miqtë e Radio Ngjallja, kemi kaluar në rubrikën i ftuari i ditës. Si çdo të mërkurë, me mua është koordinatorja e zyrës së rinisë Ana Baba. Ana, përshëndetje. Përshëndetje. Do të flasim në sot për vuajtjen. Në fakt, Ana, në kohën që ne jetojmë, në modernizimin e madh, në kohën e globalizimit, në kohën e materjes më tepër, e njerëzit më shumë ankohen për vuajtjet e tyre, e secili ankohet për kryqin e tij që ka në jetë. Edhe pse ne ndjejmë dhe kemi Zotin pranë nesh, shpeshherë njerëzit e humbasin rrugën, shprehen se janë të braktisur për shkak të lodhjeve të vuajtjeve të tjerë. Dhe pikërisht ne sot do të flasim se ku duhet ta gjejmë forcën, se çfarë është vuajtja dhe si duhet ne të ngushëllohemi. Pra tema që do të flasim sot është vuajtja, është pjesë e udhëtimit tonë në jetë. Në fakt është shumë e rëndësishme të kuptojmë që ne kemi ardhur në këtë jetë me një qëllim të caktuar, por nuk do të thotë që kjo jetë do të jetë si themi ne vaj, ose do të jetë një fushë me lule në cilën thjesht ne do të kënaqemi. Por si kundër na mëson edhe besimi ynë, ne do të ngrem kryqin tonë çdo ditë. Edhe kryqi ynë do të thotë kryqi i vuajtjeve, i zhgënjimeve, kryqi i bukurisë, do me thënë gjithë shka, fiksesh, sepse duke e kthyer syt nga besimi dhe mësimet e kishës, e kuptojmë, si kundra theksove, që vuajtja është pjesë e udhëtimit tonë. Dhe pikërisht në këtë intervistë do doja të marim shumë mësime, si ta pranojmë vuajtjen, si të përballim me vuajtjen, dhe jo thjesht të kalojmë në ankime edhe të dëshpërohemi, sepse vuajtja ka përfitimet e saj në jetën tonë. Edhe për të mësuar më shumë, pikërisht me vuajtjen, le të kthejmë syt nga Ungjilli i Shenjtë tek Lukai, kapitulli 9, vargjet 18 deri 36, që aty do të marrim bazat kryesore dhe pastaj do të vazhdojmë temën e intervistës. Patjetër mund ta lexojmë ndërkohë, edhe ndërsa i falej veças, nxënësit ishin bashkë me të, edhe i pyeti duke thënë: "Cili thon turmat se jam unë?" Edhe ata u përgjigjen e thanë: "Johan Pagëzori, edhe të tjerë, Ilia, edhe të tjerë, se është ngjallur ndonjë prej profetëve të moçëm." Edhe ai u tha atyre: "Po ju, cili thoni se jam unë?" Edhe Pietri u përgjigj e tha: "Krishti i Perëndis." Edhe ai e qortoi e i porositi të mos e thonë njeriu këtë, duke thënë se i biri njeriut duhet të heqë shumë dhe nuk do të pëlqejet nga pleqt dhe nga kryeprifterinë e nga shkruesit, dhe do të vritet, dhe të tretën ditë do të ngjallet. Pastaj u thoshte të gjithëve: "Kush të doj të vi pas meje, le të mohoj veten e tij, dhe le të ngrej kryqin e tij për ditë, dhe le të vi pas meje, sepse kush të doj të shpëtoj jetën e tij, do të humb, dhe kush të humb jetën e tij për mua, ky do të shpëtoj. Sepse çdo bika njeriu në fitovt gjithë botën, e të humb veten e tij, ata dëmtoj. Sepse kush të ketur për mua dhe për fjalet e mia, edhe biri njeriu do të ketur për këtë, kur të vinë lavdinë e tij, e të Atit, e të ëngjëve të shenjtë. Edhe po ju them juve me të vërtetë, se janë disa prej këtyre që rrin këtu, të cilët nuk do të provojnë vdekje derisa të shohin mbretërinë e Perëndisë." Edhe pas këtyre fjalëve kaluan rreth 8 ditë, dhe ai mori me vete Pietrin e Joanin e Jakovin, dhe u ngjit në mal të falej. Edhe tek falej u ndërrua pamje fytyrës së tij, dhe rrobat e tij ishin të bardha dhe vetëtinin. Edhe ja tek po flisnin bashkë me të dy burra, të cilat ishin Mojsiu dhe Ilia, këta u duken me lavdi e thoshin për vdekjen e tij që kishte për ta përmbushur në Jeruzalem. Po Pietri dhe ata që ishin bashkë me të ishin rënduar nga gjumi, dhe kur u zgjuan, pan lavdinë e tij dhe të dy burrat që rrinin bashkë me të. Edhe tek ndashin ata prej tij, Pietri tha Jesuit: "Mjeshtër, është mirë të jemi këtu, dhe le të bëjmë tri tenda, një për ty, e një për Mojsiun, e një për Ilian," pa ditur se ç'thoshte. Edhe ndërsa i thoshte këto, erdhi një re dhe i mbuloi me hije, dhe ata u friksuan. Kur hynë në re, erdhi një zë nga qielli duke thënë: "Ky është biri im i dashur, dëgjojeni atë." Edhe me ardhjën e zërit, Jesui u gjend vetëm, edhe zbën zë, dhe asnjëriu nuk i than ato ditë për ndonjë gjë që ato pan.
Ka shumë mësime të çmuara që ne mund të shohim te pasazhi që sapo lexuam. E vërtet. Imagjinoni se kur reflektojmë për jetën tonë të përditshme, të gjithë ne sapo përballemi me një vështirësi, fillojmë ankohemi pse të vuajmë, pse kjo padrejti ndaj meje, pse ky lloj trajtimi, po Krishti na mësoi se si të përballemi me vuajtjen, edhe si ta pranojmë atë. Në fakt ana parë se nisim me pyetjen e parë, sepse lexuam dhe disa vargje nga shkrimi i shenjtë për t'i dhënë edhe një mesazh dëgjuesve në lidhje me vuajtjet ku mund të ngushëllohen pranë shkrimit të shenjtë. Por pse ekziston vuajtja në botë? Pra, pse vuajmë ne të krishterët? A mund të ketë vuajtja ndonjë qëllim pozitiv ose le të themi, a duhet të presim vuajtjen në jetën tonë më saktë? Pikërisht nga ky pasazh mësuam që Zoti ynë, Krishti, megjithëse ishte Zoti lavdis dhe është Perëndia, ai është gati të vuajë për të tjerët. Edhe ne e dim shumë mirë që ne jemi thirrur të imitojmë Krishtin, dhe në qoftë se Krishti vuajti, edhe ne pasuesit e tij do jemi pikërisht do të thirremi edhe në vuajtje, sepse nga vuajtja do të vijë edhe lavdia e Perëndis. Edhe Krishti pikërisht nuk vuajti vetëm në një aspekt, po ai ka vuajtur të gjitha llojet e vuajtjeve, dhe kur lexojmë me kujdes jetën e tij në shkrimin e shenjtë, mësojmë që kaloi vuajtje fizike, e dim të gjithë që ai kaloi tortura, kryqëzime e tjera. Kaloi vujtje emocionale në përmjet tradhtis, mohimit, braktisjes nga miqët e ti më të ngusht. Imaginoni dhimjen që mund të ketë njëriu kur braktiset. E kaloi vujtje sociale. Imaginoni që vetë Zoti edhe nga personat të cilve a i u bëri mrekullin jetën e ti u shëroj, për sëri a i nuk mori mirë njohje, a i mori përbuzje. Edhe disa prej tyre edhe u bën pjesë e kryqëzimit të ti, kur ishin dëshmit kundër ti. Dhe në qofë se Isu ishte gati të vuante, ne dishepujt e ti, ne që jemi pagzuar në emrin e ti, duhet të jemi gati. Ne jemi thirur për të imituar jetën e Krishtit, por kjo do të thotë që do të imitojmë jo vetëm lavdin e ti, por edhe vujtjen e ti. Imaginoni kur neve futemi në besim si fillim, që kemi gjetur Zotin, kemi entuziazmin e besimit, edhe ajo që mendojmë pikë së pari nuk janë vujtjet, ato vështirësit me cilat do përballemi, po të gjithë në përgjithësi kemi menduar që o, tani kemi Zotin, gjithçka do na shkojë mirë. Edhe e vërteta është që gjithçka do të shkojë mirë, por ne do të bëhemi pjesë e mundimeve të Krishtit. Nëse Zoti ynë kaloi vuajtje të tilla të gjitha formave, edhe ne jemi imituesit e tij. Kjo është rruga jonë. Po kjo rrugë nuk do të thotë që ne do të trembemi, sepse para nesh ka shembuj të mëdhenj. Edhe kryepiskopi ynë shpesh e thekson, sepse ne shikojmë gjithmonë të ngjallja, po duhet të kuptojmë që brenda ngjalljes është edhe kryqi, dhe nuk mund të shkojmë tek ngjallja pa kryqin. Domethënë nuk mund të shijojmë plotësinë e jetës, frytet e shpirtit shenjtë. Nuk mund të gëzohemi bashkë me shenjtorët nëse nuk ngrem kryqin dhe sikundër lexove nga pjesa e shkrimit shenjtë, jo vetëm ta ngrem kryqin, po ta ngrem çdo ditë. Dhe ja disa vargje nga shkrimi i shenjtë që na përforcojnë këtë mendim. Sepse juve ju është dhënë për hir të Krishtit, jo vetëm që të besoni në të, por edhe të vuani për të. Do me thënë, ne do të mbajmë kryqin ton, por kemi dhe hirin e Zotit që nëndimon. Unë dua që të njoh atë edhe fuqin e ngjalljes e ti, thotë Shën Pavli, dhe pjesmarjen në mundimet e ti, duke u bërë vetë i ngjashëm e të në vdekjen e ti, që në ndonjë mënyrë të mund t'i arrijë ngjalljes prej së vdekurin. Sepse është gjë e lavdërueshme nëse dikush për ndërgjegjen e Perëndis duron shtrëngime, duke vuajtur pa drejtësisht, sepse për këtë ju u thirrët, sepse edhe Krishti vuajti për ne, duke ju lënë një shembull që të esni pas gjurmëve të tij. Na mëson apostulli Pietri. Biri Perëndis vuajti deri në vdekje, jo që ne të përjashtohemi nga vuajtja, por që vuajtja jonë të mund të jetë si e tij. Vojtje përmbushse, do me thënë vojtja në narit, sakrificat në namësojnë edhe më shumë gjera, thotë teologu Kalistas Ware. Unë kur nuk kam menduar se i krishteri do tjetë i lirë nga vojtja, sepse Zotë ju në vojti dhe unë kam arritur të besoj sa i vojti jo për të nashliruar nga vojtja, por për të namësuar si të adurojnë vojtjen, sepse i e dinte se nuk ekziston jetë pa vojtje. Vojtja nuk është e mirë në vetë vete, kuptohet, sepse na sforcon. Ajo mund të përdoret si diçka e mirë ose e keqe, varet si e kuptojmë dhe si e pranojmë nevojtjen. Dhe pikërisht, është e rëndësishme që tani, duke pasur mësimet e kishës për paranesh, duke pasur shembullin e Zotit ton Isu Krisht dhe të shenjtorve, të shikojmë çfarë ka të mirë vojtja, sepse
nëse dikush dëgjon sot do të flasim për vojtjen, do thotë çfarë të mirë ka vojtja. Madje ne kemi frikë dhe të ulemi të flasim për ato me të cilat përballemi. Është vërtet. Në fakt sipas këndvështrimit të Krishterë, nga qëllimet pozitive që mund të nxjerrin për vojtje, cilat janë? Do t'i kalojmë të gjitha me radhë disa nga qëllimet që na sjell vojtja, sikundër na mëson edhe Atluka në një nga studimet biblike që ka shkruar vetë për grupin e të rinjve. Edhe besoj se të gjithë dëgjuesit, edhe ne bashkë që jemi pjesë e kësaj interviste, do të shikojmë që i kemi marrë, aq sa kemi pasë mundësit për balin me vujtin, kemi marrë disa mësime. Edhe pas një farë kohë në jetën tonë, për ato për cilat ne jemi ankuar dhe kemi thëmë pëse ndodhe kjo, pëse ndodhe ajo, Zoti na ka dhenë disa mësime dhe kemi suar të jemi mirënjohës me vujtet me cilat ai na ka bërë të përballemi. Pikë së pari, Perëndia e përdor vujtjen për të na përulur. Do me thënë që ai të na kujtoj ne që të mbështetemi tek Perëndia, jo tek vetja jonë. Te letra Korintianëve lexojmë: ne nuk duam o vëllezër që të mos dini për vështirësinë që na ngjau në Azi, që u rënduam për te i fuqive tona, aq sa u dëshpëruam edhe për vetë jetën. Për më tepër, ne kishim në veten tonë vendimin e vdekjes, që të mos besonim në veten tonë, por të besonim tek Perëndia, që ringjallë të vdekurit, i cili na ka shliruar dhe na shliron nga një vdekje kaq e madhe dhe tek i cili shpresojmë se do të na shlirojë edhe më. E dim shumë mirë se sa shumë vojti apostull Pavli, apostulli më i madh i kombeve, edhe madje kur i rendisim të gjitha i listojmë vojtet që ai ka kaluar, na duket e pabesueshme që një njeri të mund të përballet me një mori vojtësh kaq të shumta. Edhe ai vet thotë: dhe që të mos më rritet mendja për shkak të jashtëzakonshmërisë së zbulesave, mu dha një gjem në mish, një engjëll i Satanit, për të më rënë me grushta, që të mos mbahem me të madh. Lidhur me këtë ju luta tri herë Zotit që ta largonte nga unë, por ai më tha: hiri im të mjafton, sepse fuqia ime përsoset në dobësi. Prandaj, me kënaqësi të madhe, do të krenohem më tepër për dobësitë mia, që fuqia e Krishtit të rritë tek unë. Prandaj unë kënaqem në dobësi, në fyerje, në nevoja, në përndjekje, në ngushtica, për shkak të Krishtit, sepse kur jam i dobët, atëherë jam i fortë. Edhe kuptohet që përballja dhe pranimi i vujtjeve vjen kur ne jemi shumë të lidhur me Zotin, sepse nuk mund të themi që jemi gati të përballemi kur jemi të larguar nga Zoti, jemi të larguar dhe nga hiri i Tij i cili na jep fuqi. Madje kur Shën Pavli kërkoi Perëndisë që t'i largonte vujtjet, Perëndia nuk pranoi. Ai donte që Shën Pavli të mbështetej te hiri i Perëndisë. Një rabi tha: kur një njeri vuan, nuk duhet të thotë sa keq. Asgjë që Perëndia i ngarkon njeriu nuk është e keq, por është e drejtë të thuash sa hidhur, sepse midis ilaçeve ekzistojnë edhe disa ilaçe që bëhen me barra të hidhur. Edhe të ndryshëm të kishës tregojnë se si Perëndia përdor vujtjen si një proces kirurgjik për të na shliruar nga individualizmi, nga egocentrizmi. Edhe operacionet janë të hidhura, por jo të keqe, sepse na sjellin shërimi. Në fakt Perëndia përdor vujtjet dhe përpjekjet tona për të na prodhuar frytet e tjera në jetën tona, apo jo? Shumë e rëndësishme, të gjitha vujtjet me cilat ne përballemi, edhe nëse përballemi me kryqin ton çdo ditë sipas hirit Perëndis, do të kuptojmë që aty do të fillojmë të fitojmë frytet e shpirtit shenjtë, domethënë diçka që është e dobishme për jetën tonë. Në letrën e Hebrejve lexojmë: Perëndia na ndrej për të mirën tonë, që të bëhemi pjesëtar të shenjtërisë së Tij. Çdo ndrejje pra, aty për aty nuk duket të sjellë gëzim, por hidhërim. Kuptohet, sa herë përballemi e para gjesh hidhërimi. Por më pas u jep një fryt drejtësie atyre që janë ushtruar me anë të Tij. Shën Pavli thekson: ne mburemi edhe në shtrëngimet, duke ditur që shtrëngimi prodhon këmbngulën, këmbngulja përvojën dhe përvoja shpresën, por shpresa nuk turpëron, sepse dashuria e Perëndis është derdhur në zemrat tona me anë të frymës së shenjtë që na është dhënë. Letra e Jakobit na jep një këshill shumë të rëndësishme: konsiderojeni një gëzim të madh o vëllezër të mi, kur ndodheni përballë sprovash, nga më të ndryshmet, duke ditur se sprova e besimit tuaj sjell qëndrueshmëri, dhe qëndrueshmëria të kryejë në ju një vepër të përsosur, që ju të jeni të përsosur dhe të plot pas një të met. Imagjinoni se si do të përballemi ne me gjithë sfidat e jetës, madje vetë Ungjilli na thotë që ne ta marrim për gëzim, ta marrim si bekim nga Zoti këtë sprovë që po na vjen, sepse do të jetë për rritjen tonë. Një ati madh i kishës, Isak Siriani, na thotë: kur jeni në qetësi dhe kënaqësi, mos u gëzoni.
dhe kur t'ju mbërthejmë mjerimi, mos u zymtoni, as mos e konsideroni këtë si diçka të huaj nga rruga e Perëndisë. Sepse kjo rrugë e Perëndisë është kaluar nga të gjitha moshat dhe brezat nëpërmjet kryqit dhe vdekjes. Ku e keni gjetur iden sipas së cilës hidhërimet nuk i përkasin rrugës së Krishtit? Nuk doni të esni në gjurmët e shenjtorëve? Doni të udhëtoni në disa rrugë të veçanta tojat, të cilat nuk e përfshin vojtjen? Rruga për te Perëndia është kryq i përditshëm. Askush nuk është ngjitur në qiell nëpërmjet rrugës së lehtë. Ne dim se ku të çon rruga e lehtë, thekson ai. Vuajtja na ndihmon që të vlerësojmë më shumë jetën tonë dhe të jemi më të gjallë në jetë dhe tek Perëndia se sa kur më parë. Domethënë, vuajtja është si një busull e cila na mban gjithmonë në drejtimin më të fortë me Perëndin, më afër Perëndisë dhe duke i kërkuar më shumë ndihmë atij se sa duke besuar te fuqitë tona dhe Ana, nga këtu lindë pyetja, a i lejon Perëndia vuajtjet dhe sprovat si një kriteri besimi ton i cili përfundimisht na ndihmon që ne të rritemi në besim? Pikërisht kjo është dhe një nga përfitimet e tjera që na sjell përballja dhe pranimi i vuajtjeve ose i kryqit ton të përditshëm, edhe ja se çfarë na këshillon Shëmpjeti. Për këtë gëzoni ndonse në qoftë se duhet për pak kohë të trishtoheni nga prova të ndryshme, që prova e besimit tuaj që është shumë e çmuar se ari, që prishet edhe kur të provohet me zjarr të dalë për lëvdim nder e lavdin në zbulesën e Isu Krisht. Shumë të dashur, mos t'ju duket çudi për provën e zjarrit që u bë ndër ju për t'ju provuar, se si mund të ndodhi diçka e jashtëzakonshme. Por gëzoni duke qenë pjesëtar të mundimeve të Krishtit, që edhe në zbulesën e lavdisë ti, të mund të gëzohemi dhe të ngazëllohemi. Imagjinoni nëse do t'i kemi parasysh të gjitha këto mësime nga shkrimi i shenjtë, sa herë do të përballemi me kryqin ton të përditshëm, ne do të shikojmë edhe më shumë gëzim, sepse dim që duke u sprovuar me kryqe të ndryshme, çfarë do lloj qofshin ato, ne do të rritemi në besim, do të afrohemi më shumë Perëndisë dhe do të bëhemi pjesëtar të mundimeve të Krishtit. Një histori nga Etrit e Shkretirës thotë: Ava Pimeni tha që Ava Joan i shkurtër ishte i lutur Zotit dhe Zoti ja kishte hequr të gjitha pasionet. Dhe në këto kushte ai shkoi tek një nga të vjetrit dhe i tha: Shikoni para jush një njerëz që është plotësisht në pushim dhe nuk ka më tundime. I moshuari i tha: Shko edhe lutje Zotit që të vendos disa përpjekje të trazuara brenda teje, sepse shpirti piqet vetëm në betejë. Dhe kur tundimet i rifilluan, ai nuk u lut më që përpjekja t'i largohej, por vetëm tha: O Zot, më jep fuqi për të luftuar. Dhe Shën Serafimi i Sarovit na këshillon: Atje ku nuk ka vojtje, nuk ka shpëtim. Druri më i fortë është ai që qëndron në majt malit, ai që sprovohet nga errat forta, nga bora e madhe, nga stuhit. Duke i qëndruar gjithë kësaj, ai bëhet më i fortë. Druri që mbrohet nuk përballet me kushtet kundërshtare të kohës, dhe kështu kur rritet, nuk mund të bëhet i fortë dhe nuk mund të ketë një shtat të madh, nëse mund ta themi. Edhe në jetën tonë të përditshme, ne marrim shumë mësime dhe shumë urtësi nga personat të cilat e kanë kaluar rrugën e vojtjes, janë përballur dhe kanë marrë mësimet e çmuara të jetës. Në fakt, Ana, Perëndia na lejon që ne të vuajmë, sepse kështu ne bëhemi më të ndjeshëm ndaj atyre që vuajnë, prandaj familjarëve tanë, ndaj shoqërisë. Por a mund që ne të identifikohemi me ata dhe do të kemi më shumë mundësi që ne të kemi një afërim ata? Perëndia na bën më të dhemshur, edhe sa mirë është që nëse zemra jonë është e butë ashtu siç na këshillon edhe shkrimi i shenjtë, që ne të njihemi për zemërbutësinë, edhe shpresojmë që të gjithë ne, duke kaluar në dallgët e jetës, ta fitojmë këtë virtyt, ta fitojmë këtë dhuratë të shpirtit shenjtë, zemërbutësinë. Ja një çfarë thot një lutje e bukur e kishës: I bekuar jo Perëndi dhe Ati Zotit ton Isu Krisht, Ati i mëshirave dhe Perëndia i çdo ngushëllimi, që na ngushëllon në të gjitha pikëllimet tona, në mënyrë që të ngushëllojmë ata që janë në çdo pikëllim me ngushëllimin me të cilin ne vetë jemi ngushëlluar nga Perëndia. Sa gjë e madhe nëse ne kemi këtë dhuratë të marrë nga Perëndia dhe t'u japim atyre që kemi rreth. Sepse ashtu si ndër ne teprojnë vuajtjet e Krishtit, po ashtu nëpërmjet Isu Krishtit tepron edhe ngushëllimi. Dhe nëse jemi të ngushëlluar, kjo ndodh në ngushëllimin dhe shpëtimin tuaj. Në fakt, Ana, Perëndia kur nuk përpiqet që të na shpjegoj pse vuajmë. Ai vetëm na thot se ne duhet të presim atë dhe na tregon në fakt si duhet ta përballojmë vuajtjen.
Mendoj që të gjithë ne, kur përballemi me diçka që është e vështirë, ose duket për te fuqive tona, kemi shumë pse, jashtëzakonisht shumë, madje në vend që të përqendrohemi në përmballjen dhe pranimin e kryqit tonë të përditshëm, ne lodhemi shumë me pse kjo, pse ajo, edhe është e sigur që shumicën e herve nuk marrim përgjigje, dhe përgjigja mund të na vijë në kohën e dur, por sikundër edhe pyetja u drejtuar që ai Zoti na mëson se si të përballim me vujtjen. Sepse sikundër theksuam dhe një përfitim nga vujtja do jenë ato frutet që ne do marrim më vonë, por ne duhet të presim, si fillim duhet të përballemi. Sepse shkrimi shenjë na porosit që Perëndia është besnik dhe ai nuk do të lejojë që t'ju tundoj përtej fuqive tuaja. Por me tundimin që do t'ju jap, ai do t'jap dhe një rrugdalje që ju të përballoni, thot letra Korintianëve. E pastaj vazhdon tek letra e dytë kur thot: "Prandaj nuk na lëshon zemra, edhe pse njeriu i jashtëm shkon në shkatrim, ai i brendshmi për të rritet nga dita në ditë, sepse trishtimi i lehtë, që është vetëm për një moment, prodhon për ne një peshë të pamasë e të pashoqe ta mshueshme lavdije. Sepse duke qenë se bijt kanë marrë pjesë prej mishit dhe gjakut, po ashtu dhe ju bë pjestar në po ato gjera, që të shkatron të man të vdekjes atë që ka pushtetin e vdekjes, do me thënë djallin, dhe të shliron të gjitha ta që nga frika e vdekjes i ishin në shtruar obris për të rjetë. Sepse ai nuk kujdeset për angjit, por ndimon pastardhin e Abrahamit. Prandaj, ai duhet të ngjante në çdo gjë vëllezërve, që të mund të ishte i mëshirshëm e kryeprift besnik në ato që i përkasin Perëndis, për të bërë pajtim në mëkatet e popullit. Sepse duke qenë se ai vet hoqi kur u tundua, ai mund të vinë në ndihmë atyre që tundohen. Domethënë, nuk jemi vetëm në këtë rrugtim, Perëndia ynë i plot fuqishëm është bashkë me ne dhe na kupton në të gjitha vështirësitë, tundimet dhe sfidat me të cilat ne përballemi. Shën Pavli na porosit dhe thotë: "Nëse vuajmë me të, edhe lavdërohemi me të." Dhe thotë që unë mendoj në fakt se vujtjet e kohës së tanishme nuk vlen as pak të krahasohen me lavdin që do të shfaqet në ne. Imagjinoni ne sa po festohemi edhe të kremten e gjithë shenjtorëve, edhe krenohemi që në kishën tonë kemi një mori shenjtorësh që janë rreth nesh dhe na ndihmojnë, por ata me guxim të madh u përballën me vujtjen, me persekutimin për dashurinë e Krishtit, edhe ata pikërisht këtë varg që Shën Pavli e tha, ata gëzoshin dhe thoshin: "Nuk kemi frikë nga asnjë lloj vujtje, sepse ne dimë që ajo që na pret nuk krahasohet me këto që me cilat ne po përballemi tani. Dhe Perëndia do të thajë çdo lot nga sytë e tyre," thot zbulesa. "Dhe vdekja nuk do të jetë më, as breng, as klithma, as mundim, sepse gjërat e mëparshme shkuan." Perëndia nga mëshira e tij na përball me sprova, kështu që ne, pasi të kemi vuajtur këto prova, të mund të kurorëzohemi nga ai, pa tundim. Askush nuk është kurorëzuar. Thot Shanili i Sorit. Në qoftë se qëllimi i jetës nuk është gëzimi, por shenjtërimi, atëherë a nuk duhet të ekzistojë një mas lufte dhe vuajtje e paevitueshme? Na jep një këshill At Antoni Konjaris, i cili është një prift i cili ka dhënë shumë mësime të rëndësishme për kishën tonë. Ana, të falenderoj shumë për mesazhin që ndave me ne dhe dëgjuesit tanë në këtë intervistë. Faleminderit edhe të për të gjithë ne, Zotit na japi kurajë të përballemi dhe të marrim mësimet e dhura me kryqin e përditshëm që ngrem çdo ditë, edhe me ato që ne i quajmë vujtjet edhe sfidat, sepse gjithçka që lejohet nga Zoti është për të mirën tonë dhe këtë nuk duhet ta harrojmë kurrë. Faleminderit. Të nderuar dëgjues, kemi ardhur në fund të intervistës për sot që ndroni me programin tonë vim. Ndoqët të ftuarin e ditës.